Përveç kësaj, ky festival është me rëndësi sepse përmban cilësi. Përmban autor nga 30 vende të ndryshme. Autor me përvojë, që janë thellë në fotografi me dekada të tëra dhe ajo e bën këtë festival të rëndësishëm. Dje ishte një ligjërat të cilën e mbajtëm bashkë me Boron edhe një grup të fëmijëve që erdhën para neve, që na zbukuruan ditën. Dhe mund të them që këto workshope janë shumë të rëndësishme për të rinjtë, sepse përvojën tonë shumë vjeçare është moment kur mund t'i bartim brenda një ore të gjitha ato që ka kemi mësuar të rjetën në lidhje me artin, fotografin, përvojën, gjitha ato. Unë mbajta një ligjërat në lidhje me menaxhimin e fotografive dhe si mund të arkivohen ato dhe si mund të ekspozohen ato. Askush nuk mund t'i vras ëndrat e fëmijëve. Ata mund të nëpër luftra vriten njerëz, po jo ëndrat. Ëndrat jetojnë.